Atë ditë ai kishte ndezur një puro shumë të madhe. Dhe tha, e di, po e leta këto purota dhe kur të vi unë, se unë nuk pi kur, vetëm kur ishte ai. Dhe ai më kalonte në gojë, do me thënë e titim të dy. Qartë. Është ko Covidi dhe normal edhe dashnorët, edhe çiftet duhet ruajnë. Sepse edhe buri, e jam si mesaj, edhe buri dhe gruaja shkojnë në punë edhe mund ta marrin Po, edhe në nga të ambientet tjerë. tuaj gjatë ku kalon Dhe ditën. kur e ke të dyshuar, ke dyshime në trupin tënd, duhet t'i ruash njerëzit e familjes, as diskutohet. Por, këtë e them, që ne e thithnim puron si një mesaj romantik, duhet më kuptoni, si mesaj romantik. Ajo mbeti për gjysëm, unë ende nuk ke kam pirë, sepse dua që t'jem vetëm, jam rrethuar nga njerëzit e mi, të cilët rrinë bashkë me mua në shtëpi, por, unë atë do t'a pi kur të jem vetëm fare, do ulem te kopshti ynë, kishi një koltuk që Latifi nuk e ndryshon të kur, do marrë gotën e uiskit, do vë papa Rolling Stones edhe do t'a dëgjoj.